Tani, do të desha që të ftoj, le të themi, para ëmbëlsirën, sepse ëmbëlsira janë filmat, para ëmbëlsira është juria e këtij festivali. Le ta fillojmë, ti prezantojmë një nga një, është kryetari i jurisë, një aktor i jashtëzakonshëm i kinematografisë shqiptare ndër breza, njëri i cili jeton edhe bën jetën e vetë shumë modeste, në modesti i tërhequr, por që ka lënë gjurmë edhe mendoj që nuk e prish asnjëherë karrierën e tij, duke mos përlyer as pak asnjëherë dhe dashurinë tonë të madhe për të, është Zoti Astrid Çerma. Zoti Astrid, kemi ndërë. Ju falenderoj. Që në caktua të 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 tyrë me perë shumë të madhe, por kënajsi shumë të madhe. Njëkosisht, edhe me shqetsime shumë të madhe, gjatë këtë të rëdit dhe për në ruha, respektua atë kërjusë. Me konflikt e interesi. Pa tjetër që edhe ju falenderojmë që në bas festivalit dhe në lidi në shpinë gjithë dhe lafe, gjithë dhe shere, këtë nërsimit. Jo, falem në rejnë shumë. Por, me që ne të ashtë kemi arrit një shkallë civilizimi, shpresoj, në emër të antarëve të pjatë gjurës, që ato që të nderojnë, që do të nderojnë, të nashajnë. Dhe ato që s'do të nderojnë, në lavdërojnë, sepse ne të jemi civilizuar shumë. Ja. Jo, falem në rejnë juve, krijuës, të në jetë fëtuar, dhe të vërbijemi që në një farë mënëre, se koha shumë e shkurtë, shumë e rëndë, t'ju japim atë që ju meritoni. Faleminderit. Zotja Astrid, për presupuestin që duhet të prezantoj dhe të sjell edhe antarët e tjerë të jurisë. Pas kryetarit të jurisë le të bëjmë zakonin që të ftoj dy femra të antarëve të jurisë, zonjën Mariza Ekonomi. Si më njëtë një gjithë të antarë, Mariza. Mirëse u gjeta, është vërtet jo një kënaqësi, por një lumturi që unë sot jam këtu midis jush. Randi kom thot shpejt se jemi që keq me kohë, kështu që dua vetëm që ta shijoni sa më tepër këtë festival, edhe jam vërtet shumë e nderuar që jam pjesë e kësaj jurie. Faleminderit. Faleminderit Mariza për këtë shtu. Dua të ftoj këtu me ne së bashku zonjën Nancy Bregu Karanxha, e cila është një zonë shumë ndëruar, arkitekte, artiste. Nesë, falënderit që erët. Nesë, si të ndërët, jam të me disjush. Ju falënderoj për mundësim për të markis të kënëria. Okej. Do të ftoj një artist tjetër, të njohur për publikun shqiptar në filmat e ti shumë të dashur për ne. Është një artist i talentuar, një pothuajse një Alain Delon i asaj kohe, në cilin ishin dashuruar një pjesë e vajzave të Akademisë Ardheve, Zoti Julen Shati. Bëndër një shakat vogël, profesor Juli. Faleminderit që i ftuat. Është knatësi, po në njëtën kohë është ndërë, që është pjesë e zhurisë këti festivali. Është i pari. Këtu jeni për të parin festivali. Do mbahet me gjithë jetën. Zdojet i përgjit. Juli, faleminderit. Bashkë me zonjën Ekonomi, thamë që ta bëjmë double muzikën në këtë juri. Ftojnë në skenë kompozitorin e njohur shqiptar, zotin Valentin Beizi. Erant shkurt fare, eh? Erant, je i pari që meriton urime, bravo për iniciativën, e gjithë të tjerëve, gjithë kryusit, suksese. Mos të nëshani në fund të aktivitetit. Kemi marrum për shqipë. Ok, good. Unë jam kretari. O, kemi. Kemi zotin Andis Gjoni, artist, ardhur nga New Yorku, e ndëron në jurin tonë. Andis. Faleminderit, urime në Noli Film Festival, suksese. Zotin Arben Dervishi që ka fluturuar nga Michigani i largët dhe i afërt. Kriveshka. Korca.
Korçat, aktorët e njohin Korçën, sepse pazari saj u dikur u bë Hollywoodi i Shqipërisë. Nga aktorë. Është knajësia me madhe që sot gjithë këta miqë që punuan kaq fort, Erandi, Alimani, Kisha, Korçarët që sponsorizuan, ju falenderoj. Ne e sollëm Shqipërinë këtu sepse ne kemi ardhur të parat vetë, tani sollëm dhe filmin, sollëm dhe artin, dhe do ta bëjmë. Ju falenderoj shumë. Ftoj artistin dhe koreografin Bashkim Braho, Bashkim? Legendën, si shtojtë Erandi. Ju falenderoj Erandin me gjithë grupin e ti për zgjedhjen e kësaj urie të mrekullueshme e cila do të jetë shumë e drejtë. Ju ftoj të gjithë juve që jeni këtu dhe prindërve të fëmijëve të vegjël të zgjedhni tek shkolla e kërcimit Kërdjua Shqipe. Faleminderit zoti Bravo. Dhe antari i fundit i jurisë është një juri pak e gjatë, por kështu e gjatë edhe madhe është e dashuria jonë për kinema, Dimitraq Demiraj. Dimitri? Boston Gjin të gjithë, pjesën me madhe. Jemi këtu, mirëmbrëma të gjithëve, faleminderit që keni ardhur në shtëpinë tonë, kjo është shtëpia tuaj sot. So, prapë faleminderit. Punë të mbarë atëhere, po ja lëmë mikrofonin në...